Vijojnë ndryshimet në policinë e shtetit pas largimit të drejtuesve të drejtorive vendore në 12 qarqe. Drejtori i përgjithshëm i policisë Aki Çako ka firmosur 22 emërime të reja, që kanë prekur komisariatet në Tiranë dhe ato në rrethe. Në Tiranë Arsen Sinamata, i cili deri më tani ka mbajtur postin e shefit të komisariatit 2, do të jetë zëvendësdrejtori për hetimin e krimit organizuar në policinë e Tiranës. Po kështu është larguar dhe shefi i rrugorëve Arvin Asrama, në vend të shëmëruar Eriona Ameti. Ndryshimet kanë prekur dhe komisariatin e Rinasit, ku në vend të Ermal Milorit është vendosur Olton Zeqo. Ndërkohë janë ndryshuar dhe shefat e komisariateve 1 dhe 4. Elton Alushi nga shefi komisariatit 1 emërohet shefi sektorit në krimet e lejta në policinë e Tiranës. Gjithashtu shefi komisariatit 4 Alket Çatro është larguar nga kjo detyrë dhe është emëruar specialist në sektorin e krimeve të rënda në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Në komisariatin 4 është emëruar Agim Hoxha, i shefi komisariatit të Shijakut. Ndërkaq në Shijak në vend të Hoxhës është emëruar Aljosha Broka. Ndërkohë shefi i repartit Shqiponia Vladimir Laskaj është larguar nga kjo detyrë me kërkesë të tij para një muaji dhe është emëruar specialist në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Po ashtu ndryshimet kanë prekur dhe policinë e Durrësit, Krujës, Shkodrës dhe Pogradecit.